Kur jemi që tha, kemi pas gabimet mbrendshme, mendoj që ai e mësë reshta tha që ka përqarje në vetëvendosje. Dhe kjo do të shihet në ditit në vim, edhe pse unë nuk jam për të analizuar politikat e tyre, por ju e dini edhe kur është nda PSD-ja, dikun një vit e gjysë ka qenë hermetikisht e mbyllur, edhe pse disa individ kemi ditur që ka telashe, ka përçamje, ka mos pajtime. Dhe me deklaratën e para dy ditve, mendoj që e ka dhënë një sinjalizim që ka përçamje, ka mos pajtime në vetëvendosje që do t'i kushtoj shumë shtrejt. Albin Kurti është politikani fundit i gjeneratës vjetër dhe do të qëndroj në skenën politike